dhe pasi diskutim në të ardhmen, kjo duhet përshkallëzuar akoma më tej. Është e domosdoshme të trefishohet bonusi për bebet. Sepse lindja bebes është gëzim, jo vetëm për i familje, po është gëzim për gjithë shoqërinë, ne të gjithë ndjejmë edhe e vuajmë faktin që ka rënë lindshmëria. Që më pak vajza të reja edhe të rinj kanë guxim që të martohen, pse për shkak të vështirësive. Më pak vajza të reja kanë guximin të bëjnë nëna, sepse është një sfidë shumë e madhe dhe do mbash vendin e punës, po edhe duhet të kujdesesh dhe duhet të rrisësh fëmijë. Dhe po kështu gjithnjë më pak guxojnë të bëjnë më shumë se një fëmijë apo më shumë se sa dy fëmijë dhe ne këtë e ndjejmë në të gjitha statistikat, por edhe në të gjithë shoqërinë tonë. Ndaj është shumë e rëndësishme të ulim taksat dhe do t'i ulim taksat për pagën dhe për të ardhurat për të gjitha nëna dhe për gjitha gratë që kanë dy fëmijë dhe më shumë, sepse nuk është njësoj paguash një të taks edhe kur nuk e marrë asnjë detyrim tjetër dhe thjeshtë i shërben vendit të punës, por edhe kur ke dy fëmijë për të rritur, edhe kur ke tre fëmijë për të rritur dhe për tu kujdesur. Të mos harrojmë se janë të shumta ato nëna, të cilat jo vetëm nuk marrin ato paga që do dëshironin të merrnin për punën e madhe që bëjnë, për përkushtimin e tyre të jashtëzakonshëm, përfshirë këtu edhe mësueset, përfshirë këtu edhe mjeket, por janë të detyruara që të mbajnë edhe me pagën e tyre edhe një kujdestare për të kujdesur për fëmijën. Për më tepër që pothuajse nuk kemi bërë asgjë për qendrat ku fëmijët do të rrinë pas shkollës apo siç e thon after school. Në mënyrë që nënat, prindrit të jenë më të qetë për fëmijët e tyre dhe njëkohësisht fëmijët të kenë se ç'të përfitojnë gjatë kësaj kohe që ata rrinë në qendra të tilla për t'u aftësuar apo për t'u argëtuar në një mënyrë sa më të shëndetshme. E dim se sa është rritur pesha, angazhimi dhe sfidat për gratë dhe për vajza familjet tona, sepse i pjesë e mirë e burrave, trinjve janë larguar dhe pothuajse pesha e familjes ka rënë te gratë. Ndërkohë që i pjesë e tyre edhe ecim në mendim se në rast se nuk përmirësohet të bashkohen me familjarët e tyre, ndërkohë që ne duhet bëjmë çdo gjë që ata të kthehen këtu, që familjet të ribashkohen, të mbështeten, edhe të ecim në rrugën e forcimit familjeve tona, po i kësisht edhe të një tartë në sigur për fëmi tanë pikërisht në vëndin tonë. Nuk është zgjidhja mbyllja kufive, jo, zgjidhja është forcimi i mbështetjes shtetërore, qeveritare, bashkiake dhe gjithë shoqërisë për gratë, për fuqizimin e tyre, për nënat, mbështetja e politikave për kujdesin ndaj fëmijëve, sepse kjo është vendimtare për të forcuar familjen tonë. Kjo është vendimtare për një shoqëri optimiste, për një shoqëri që gëzon dhe për një shoqëri që transmeton vitalitetin e saj tek fëmijët në radhë të parë dhe përmes tyre arrin të ketë një të ardhme sigurt edhe solide. Ndaj unë edhe një tjetër ju falenderoj shumë për përkrajen që jepni edhe Silvës, e cila është edhe drejtuesja e jon për në Këshillin Bashkiak të Tiranës, edhe Brunës që është gjithashtu kandidatja jon në këtë këshill, edhe shumë grave dhe shumë vajzave të tjera. Kur shikoj Silvën apo kur shikoj Erisa Xhixhon nën kryetaren dhe deputetën tonë, jam shumë i kënaqur sepse kemi arritur të krijojmë disa modele. Silva ka qenë dikur një gjimnaziste, edhe sot është një nën e re me dy çuna të mrekullueshëm. Edhe ajo përpiqet
edhe të rritet nga ana profesionale gjithnjë më shumë dhe të përballojë angazhimet publike që janë të shumta, po edhe të kujdeset për çunat sa më shumë të jetë e mundur. Edhe natyrisht që kështu jam i sigurt që jeni të gjitha në këtë situatë. Edhe Erisa mbaj mend ka qenë 17 vjeç tek Petronini, gimnaziste. Tani dhe ajo është një nënë e re. Përpiqet dhe ajo t'i përmbush ato angazhimet e saj, detyrimet e saj, përpiqet kujdeset edhe për fëmijët, kështu është edhe Bruna, kështu jeni të gjitha. Këto sakrifica që ju bëni meritojnë një mbështetje shumë të madhe dhe mundësit për ta realizuar këtë mbështetje janë. Sepse të ardhurat janë. Nuk është Kosova një shtet më i pasur se ne. Ne kemi buxhetin dy herë më të madh se Kosova. Ne kemi 5 miliarde euro, ata kanë 2.5 miliarde euro. Por ata i kanë pensionet, me qënë se kemi edhe gjyshin atje, i kanë pensionet minimale, i kanë 300 euro. Në zonat urbane, ne i kemi 120 dhe në zonat rurale, ne i kemi rreth 70 euro. Nuk është normale që Malizi e paguan mësuesen 9.900 euro në vit. Malizi. Ne e paguaj mësuesen 4.200 euro në vit. A është e mundur të përballohet të jetesa jo vetëm Tiranë, që është shumë e vështirë, por kudo edhe në çdo qytet modest apo në zonë rurale në vendin tonë. A është normale që të marrin pedagogët të Kosovë shumë tepër se sa marrin pedagogët tanë këtu? Ja, nuk është normale. Pa dyshim, lufta kundër korrupsionit është burimi kryesor i zhvendosjes së gjithë atyre përfitimeve që sot shkojnë për një klientel, për një pakicë, tek shoqëria, tek gratë, tek pensionistët, tek administrata, tek kujdesi për fëmijët, dhe kjo është tërësisht e mundur. Mos harrojmë se 350 milion euro është buxheti në vit i Bashkisë Tiranës, me që jetojmë Bashkinë e Tiranës këtu. 1.4 miliard euro në i mandat në 4 vjetë.